Një ditë pasi Ilir Meta i la presidencën, autoriteti i dosjeve të ish-sigurimit të shtetit i publikoi një dokument zyrtar si ish-spiun gjatë viteve studentore, shoqëruar me fashikullin që provon se IM ka spionuar shokun e tij Filip Talo. Tre ditë më pas, në mediat e familjeve Berisha Metaj u publikua intervista e Filip Talos, i cili deklaroi se spioni IM që e përgjoi dhe e raportoi te sigurimi në vitin 89 nuk ka qenë Ilir Recep Metaj, por një IM tjetër, student e shok kursi në Fakultetin Ekonomik. Në fund të intervistës së tij, spionuari Filip Talo deklaroi se kishte nisur procesin gjyqësor ndaj autoritetit të dosjeve për përgojimin e emrit të tij dhe nxjerrjen e të dhënave personale madje edhe ndaj mediave që e publikuan. Por deri sot në gjykatën penale e në gjykatën civile të Tiranës dhe rrethëve nga shtetasi Filip Grifor Talo i datëlindjes 14/7/69 e banues në Lushnjë, nuk është regjistruar elektronikisht apo me shkrese me prokurt posaçme asnjë akt pa dindaj autoritetit të dosjeve të ish-sigurimit. Deklarata me të cilën Filipi mohoi që spioni IM nuk është Ilir Recep Metaj dhe kërcënimi se do hapte gjyq penale civil ndaj autoritetit të dosjeve dhe drejtueses Gent Asula u servir si gjë legatshme e porositur nga spioni IM për dy fakte. Filip Talo nuk ka bërë asnjë akt pa dinë në gjykatë dhe pasi ka dalë që pas inicialeve të spionit IM është Ilir Metaj, ka kërkuar anullimin e tërheqjes së dosjes. Gjatë viteve 99-2002, kur Ilir Metaj ka qenë kryeministër, Filip Talo ka qenë me punë shef kontrolli në dogana e tatime. Ndërsa gjatë pushtetit PDLSI, spioni IM me detyrë zëvendës kryeministër e emëroi drejtor të tenderëve dhe kontrollit të cilësisë së karburanteve në Drejtorinë e Përgjithshme të Metrologjisë, ku sipas KLSH-s Filipi u kap në vjedhje me tender dhe mashtrime afera korrupsioni me bosët e karburanteve. Gjatë pushtetit PSLSI, spioni IM e ndihmoi viktimën e tij Filip Talo të largohej në SBA, ku është në procedura për të marrë shtetësim, prandaj i duhet dosja si i burgosur politik gjatë diktaturës. Por nuk e dinte se spioni ishte një student me inicialet IM që rezultoi se është bamirësi i tij kryeminist, kryetar kuvendi dhe president, i cili i kërkoi të bën tender, duke bërë deklaratën mohuese se ai që e kishte përgjuar e spionuar nuk është Ilir Recep Metaj, por një IM tjetër. Fakt, prej një muaji edhe Ilir Metaj ka deklaruar se do bëj akt padi gjyqësore penale e civile ndaj kryetares së autoritetit të dosjeve Gent Asula, ortaken e Monikës në ndërtim pallatësh, por akoma nuk e ka bërë, siç nuk ka bërë akt padijas ndaj gazetës austriake Kronen Zeitung, lidhur me lobimin 700.000 euro për një fotografi me ish-presidentin Donald Trump. E vetmja lëvizje dosjesh gjyqësore që deri tani ka lidhje me zullumet e Ilir Metajt, është hetimi që ka nisur spak ndaj tij për mashtrimin me të dhënat personale dhe aferat e korrupsionit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.